Përshëndetje të dashur miq. Në këtë video ne do të flasim në lidhje me hënën e re në peshore në datë 21 tetor, ashtu sikur se ju pata premtuar, dhe në informacione të cilat ka mundur të ndjej dhe të shikoj në lidhje me këtë hënë të re, që në fakt janë shumë interesante. Gjithashtu si mund të ndikoj kjo hënë e re në secilën prej shenjave, dhe në fund do t'japim një ritual shumë të bukur nëse ju jeni të interesuar në lidhje me pjesën e ritualeve. Këto janë disa prej vizioneve që mund ta të shikojnë lidhje me hënën e re, dhe do të ndalim tek secila prej tyre, sepse ka një mesazh shumë të bukur. Gjithashtu, tani që po e mendoj, ju mund të keni një udhtim të papritur, sepse një helikopter kaloi tani më kur ne sapo filluam, dhe mund të jetë shumë i papritur, mund të jetë shumë i bukur dhe mund t'ju çojë juve në horizonte të reja të pazbuluara, mund t'ju ndihmojë ju që të arrini nivele të reja të vetdijes suaj nëse shkoni në një vend për shembull me energji pozitive dhe me vibracion të lartë, por gjithashtu thjesht mund t'ju zgjerojë horizontet tuaja në lidhje me të njohurit të kulturave të reja, thjesht duke parë vende të reja, ju mësoni histori, mësoni më shumë rreth këtij vendi, mësoni më shumë rreth njerëzve që jetojnë aty, kulinarisë e të tjerë, dhe kjo në vetvete ju zgjeron horizontet dhe është shumë e magjishme për mendjen. Prandaj udhtimi gjithmonë është shumë i rëndësishëm jo vetëm që ju argëton, por duhet parë në një sens që ju zgjeron horizontet, ju zhvillon trurin dhe ju zhvillon ju si njerëz. Dhe kjo në fakt mund të lidhet me vizionin e parë që unë pash teksa ula të meditoja në lidhje me hënën e re, që lidhet me një trekëndësh, i cili ishte në brendësi ngjyrë indigo, që lidhet shumë me çakrën e syrit të tretë që ne kemi folur, dhe ishte i rrethuar nga një dritë e verdhë, e cila vazhdonte të zgjerohej dhe të shpërndahej në të gjitha drejtimet. Personalisht vizion unë do ta sqaroj në një farë mënyre, por ju ndoshta mund të keni mënyrat tuaja që mund ta sqaroni dhe besojini intuitës nëse ju keni, nëse një ide lind në momentin që ne e dham këtë vizion, por mënyra se si unë do ta përktheja lidhur dhe me energjinë e peshores, lidhur dhe me energjinë e kësaj hëne të re, ajo që kam mundur të ndjej, është fakti që kjo ngjyra indigo lidhet shumë me vizionin. Pra ju ndoshta keni një vizion tuaj, keni një ide, keni një dëshirë apo thjesht një inspirim. Ndoshta keni kohë që e keni patur këtë, apo do të vinë në vijim pas kësaj hëne të re dhe mund të lidhet ky vizion me ju. Do t'ju sugjeroja që të mbani këtë vizion të pacenuar nga të tjerët dhe ta mbroni vërtet shumë nëse ju e ndjeni që të tjerët mund t'ju ndërpresin motivimin, inspirimin, apo do donin të mos ju shihnin ju që ta realizoni këtë vizion, sado që duket pakës një dhaj shëkëndshme, ka individ të tillë dhe mund të jenë edhe njerëz shumë afër me ju që ndoshta ju nuk mund ta mendoni dot kurrë. Më mira është të besoni intuitës, ndjesive tuaja, dhe kur e ndjeni që nuk ndiheni mirë për t'ia thënë dikujt, mund të jetë edhe partneri juaj, mos u befasoni, më mirë mos ia thoni, sepse ndoshta ju frenon nga realizimi i kësaj dëshire ëndre, ideje, vizioni. Dhe është shumë e rëndësishme për ju, nëse ju dëshironi, nuk ju detyron askush, por është shumë e rëndësishme për ju që të mbani këtë ide si një fëmijë apo si një gjë shumë të shenjtë dhe të delikate, do thoja, me qëllim që të mos impaktohet nga energjitë e të tjerëve. Dhe me ngjyrën e verdhë, në fakt, kjo ide juaja është e mbrojtur edhe nga universi, nga Zoti, nga cila do fuqi që ju besoni, nuk ka rëndësi, është e njëjta gjë. Pra është shumë e mbrojtur edhe nga energjia përreth ju, është energjia universale. Sepse Goldi lidhet gjithashtu me energjinë, frekuencën e universit apo të Zotit, si mund ta titulloni, dhe lidhet shumë me këtë mbrojtje, sepse në fakt ishte duke e rrethuar të gjithë trekëndshin me një ngjyrë gojt, që do të thotë që kjo ide juaja është shumë e mbrojtur. Dhe ju do të dini kur të merrni veprim, sepse trekëndshi i drejtuar për lart është simbolizimi i energjisë maskullore, energjisë maskullore, ndërsa trekëndshi me kokë poshtë është simbolizimi i energjisë femërore, pra që ju do të merrni një ide, por në fakt ju e keni iden, sepse përderisa është me kokë lart do thotë që energjia maskullore thjesht po pret momentin tani që të veprojë. Dhe kjo hënë e re ndoshta është porta juaj që ju të mund të veproni, por ju do ta dini se kur është momenti i duhur, dhe do t'ju sugjeroja shumë që të mbani vizionin tuaj dhe të ndiqni vizionin tuaj, sepse ju do të shpërbleheni për
këtë vizion tuaj. Qoftë në punë, për shembull, ju mund të keni një ide se si të bëhet puna më mirë. Por nëse ju e tregoni dhe e flisni, dikush tjetër që dëshiron të ketë kompeticion me ju, apo do të jetë më i mirë se ju, mund ta marrë dhe mund ta bëjë ai. Prandaj është kaq e rëndësishme kjo pjesa që duhet ta mbroni ndoshta pakës, sepse ju të gjithë kanë qëllime të mira për ju ndoshta. Dhe në momentin dhe në kohën e duhur, ju do të dini kur të veproni dhe shefi, bosi juaj, lideri juaj, po marr një shembull, mund të ketë shumë të tjera se si mund të manifestohet, do ta shikoj këtë gjë që ju po bëni dhe do ta vlerësoj vërtet shumë, do vlerësoj aftësitë tuaja dhe më në fund puna juaj po vlerësohet. Dhe ju mund të merrni një shpërblim, dhe ju mund të merrni një rritje në detyrë, dhe ju mund të merrni një bonus, çfarëdo që të jetë. Prandaj është kaq e rëndësishme që ju këtë ide, sepse është e uzuar për ju, posaçërisht për ju, dhe ju duhet ta mbroni si gjën më të shenjtë që keni. Dhe do të dini, jam e bindur se kur të veproni. Nga ana tjetër, sepse kjo lidhet edhe me vizionet e tjera që u shfaqën, pash një busull. Dhe busulla ishte e drejtuar për lart, në të veri jug, tamam. Do të thotë që ju jeni në rrugën e duhur, me idenë tuaj, me çfarë ju keni menduar të bëni në jetë. Por ajo që po ndi tani është në fakt edhe fakti që busulla mund ta shikojmë si busulla jonë e brendshme. Dhe në një kuptim metaforik, por edhe në të vërtetë, zemra është busulla jonë që na drejton gjithmonë në vendin e duhur dhe jo mendja. Pra mos e ngatroni busullën tuaj me mendjen, e cila mund të flas, por mendja mund të gjejë arsye se pse kjo rrugë është e mirë, por edhe se pse kjo rrugë është e mirë, po edhe se pse kjo rrugë tjetër është e mirë. Dhe pse kjo tjetra që duket si që ju e ndjeni që është më e mira, ndoshta nuk është më e mira. Pra ka shumë iluzione në mendjen tuaj dhe ka shumë gjëra jo dhe të vërteta që ndoshta mund të amplifikohen sikur janë vërtet të mira, por nuk është e tillë. Ndërsa zemra asnjëherë nuk ju gënjen. Zemra asnjëherë nuk ju bën një rrugë të duket më e bukur se ç'është dhe një rrugë të duket më pak e bukur se ç'është. Zemra gjithmonë ju drejton në rrugën më të mirë për ju, por pa dëmtuar askënd tjetër. Sepse ndoshta një rrugë që mendja juaj mund t'ju drejtojë që është e mirë, ndoshta është e mirë për ju, shumë bukur. Por mund të jetë në dëm të dikujt tjetër, dhe ne nuk e duam këtë apo jo. E mira është të mos bëjmë dëm, mos t'i bëjmë dëm askujt, por edhe pse të mos jemi mirë me veten tonë, pra të jemi mirë në të gjitha drejtimet dhe jo vetëm të mendojmë vetëm për vete, por edhe për të tjerët. U tova pak sepse më erdhi një mesazh që nuk është se ndodh gjatë videove të mia, sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe kjo mund të lidhet me një fakt që mund të vijë një mesazh i papritur për ju, udhtim i papritur, mesazh i papritur, një mesazh që mund të ndryshojë vërtet kursin e jetës suaj me që po flisni për busullën. Pra mund të ndryshojë vërtet mënyrën se si shihni gjërat, mund të ndryshojë vërtet mënyrën se si ju e lejoni veten të udhëzoheni dhe mund të jetë një mesazh dikush thot diçka, mund të jetë një mesazh në telefon, mund të jetë një mesazh në një këngë që ju dëgjoni, që sikur bën një klik tek ju dhe diçka ndryshon brenda jush dhe ju filloni të ndryshoni. Gjithsesi, duhet të fokusoheni faktit që busulla le të jetë, zemra le të jetë busulla juaj. Dhe t'ju drejtojë në rrugën më të mirë, sepse vizioni tjetër është një diamant. Dhe nëse ju e mbani mend dhe nëse e keni dëgjuar, ne kemi folur në lidhje me energjinë, me sa mbaj mend në muajin tetor, që shkëlqeni si një diamant. Ajo u rikthye përsëri, pra njëjta gjë që unë dëgjova, por në këtë rast me vizion, pra pash një diamant. Dhe ideja është që ndoshta kjo hënë e re ju supërton ju që të shkëlqeni më shumë. Ndoshta gjithë kjo periudhë ka qenë një periudhë që nëse ju e keni parasysh diamanti duhet që të formohet në një mënyrë të tillë që të reflektojë anët më të mira të tij dhe të shkëlqejë kaq bukur. Qoftë edhe me kristalet, saqë kristalet janë shumë herë më vibracioni lart dhe për mua janë më të bukura kur janë në gjendje të tyre të papërpunuar, por ndonjëherë përpunohen që të duken disa, për shembull, pjesë si ylber në to, që ndoshta po të mos prije ky kristal nuk do duke ylberi, e të tjerë. Pra ideja është që nëse ju ndjeni që diçka është larguar për ju, që diçka ka qenë shumë sforcuese, ju keni qenë në trysni, mendoni që gjithmonë diamanti formohet nga trysnia. Dhe
Tani po më vjen ndërmend një shprehje që nuk e mbaj mend saktësisht, por ka qenë shumë e bukur, që edhe për shembull që të përftojmë vaj në ullirit, ullin duhet të shtypen. Që të përftojmë për shembull lëngun e portokallit, duhet që të shtrydhet portokalli, që të dalë esenca e tij dhe çdo lloj situate që mund të duket shumë në ndrysni, do thotë që po nxjerr esencën tuaj më të mirë, veten tuaj të vërtet. Dhe po qeshja sepse sapo fluturoi një flutur monark, më duket se quhen, që janë me portokallime të zezë. Pra ky është një transformim që po ndodh në jetën tuaj, që ju të bëni versionin më i mirë vetes. Dhe nëse ju jeni këtu dhe tani dhe po dëgjoni këtë video, sigurisht ju keni qenë gjatë një transformimi, sidomos gjatë muajit shtator, që ka qenë vërtet shumë me ulje dhe ngritjet e veta. Dhe tani më është koha që ju të shkëlqeni. Tani më ju është dhënë forma e duhur. Tani më ju mund të nxjerrni aspektet më të mira të vetes. Ylberin tuaj të brendshëm që thamë që ndoshta duhej kjo prerje, duhej ky largimi i kësaj copëze që ndoshta ishte pjesë e juaja. Një marrëdhënie, një lidhje, një mënyrë jetese, një identitet i vjetër, zakone të vjetra. Ishte pjesë e juaja dhe ju ishit shumë të familiarizuar me të. Por në momentin që ajo u largua për një arsye apo për një tjetër, ndoshta është përgjigjja e lutjeve tuaja që të largojnë gjithë bllokimet e rrugës suaj dhe papritur partneri juaj u largua për shembull. Atëherë do të thotë që ky largim mos u shqetësoni. Sigurisht që përjetojini emocionet sepse nuk duhet të ngelen të mbyllurat tek ju, qoftë zemërim, ankth, mërzi, pikëllim. Duhet i përjetoni, sado që mund të duket pak ose është e vështirë sigurisht, por nëse ju i përjetoni, ju i keni çliruar dhe nuk keni pse t'i mbani më që mund të manifestohen më pas si dhimbje shpine, dhimbje qafe, sëmundje të ndryshme, probleme me stomakun, probleme me zemrën e të tjerë. Përse duhet të shkaktoni këto probleme vetes, kur kjo e gjitha po ndodh për më të mirën tuaj. Dhe ju thjesht mund t'i përjetoni këto emocione dhe t'i çlironi dhe të përgatiteni për një dhuratë, sepse vizioni tjetër ishte kjo në fakt është një simbol i vjetër që quhet Gebo dhe nuk po e rrit ju tregoj origjinën, ai që e di dhe nëse ju dëshironi mund ta kërkoni. Dhe Gebo do të thotë një gift, pra një dhuratë. Një dhuratë nga universi, ndoshta një dhuratë që është përgatitur posaçërisht për ju që ju të çlironit dhe të bëni të vend për këtë dhuratë. Pra nëse ju nuk do të kishit vend për këtë dhuratë, si mund ta akomodoj ajo në jetën tuaj? Dhe kjo dhuratë është kaq e bukur sa që mund të ndryshojë, pikërisht pra siç tham, kursin e jetës. Por mund të jetë çelësi që ju të veproni në këtë ide, por mund të jetë ajo shtysa dhe motivimi që ju të shkëlqeni më shumë si diamanti. Dhe të gjitha këto ndërlidhen shumë bukur me njëra tjetrën. Dhe ajo që unë dëgjova ishte ndiqni zemrën tuaj. Mbajini kokën tuaj lart, sepse në momentin që ju e dini që jeni me të drejtën tuaj, e dini që po veproni mirë për më të mirën tuaj dhe të gjithëve, atëherë ju gjithmonë do të shpërbleheni dhe asgjë e keqe nuk do të ndodhë. Dhe dy figura në fakt që lidhen me Egjiptin e lashtë, dhe shumë bukur kjo energji lidhet me Egjiptin sepse pam edhe trekëndçin. Nëse ju ndjeni të rezonuar, ndoshta mund të udhtoni aty, që ishte mesazhi numër 1 që ne folëm, dhe ky mund të jetë një udhtim transformues për ju, pse jo? Është shumë bukur dhe unë e kam ëndër të fëmijërisë, por gjithashtu e kam shumë dëshirë që të shkoj një herë në Egjipt. Dhe e di që në kohën e momentin e dur unë do të shkoj, por është vërtet shumë bukur, përse jo, sepse më pëlqen energjia, jam shumë e lidhur me këtë energji dhe e di që është vërtet shumë transformuese. Ndoshta jo për të gjithë individët që udhtojnë aty, por e rëndësishme është që të ndiqni këtë ndjesinë tuaj, pra nëse ndjeni që duhet shkoni diku mund mos jetë Egjipti, bëjeni. Sepse ndoshta mendja juaj nuk mund t'jap asnjë arsye se pse ky vend është një vend që po ju thret, por zemra juaj është busulla që ju drejton. Dhe dy figurat që më erdhën në vizionin tim dhe ndjeva energjinë e tyre ishin Maat, që në fakt lidhet me drejtësinë, është një figurë drejtësisë, dhe Amit, që lidhet me faktin e portaleve, që ndoshta kjo honere është portali juaj. Dhe Amit qëndron gjithmonë në këto portale duke qenë se peshon zemrën, pra në një kuptim, peshon zemrën e individëve që kalojnë. Dhe nëse zemra është më e lehtë se një pupull, në kuptimin metaforik, ata mund të kalojnë.
Pjesën tjetër nuk po ju a them, por nëse jeni të interesuar mund ta kërkoni. Dhe ajo që unë dëgjova pikërisht, prandaj u ndërlidhe me këto energji, ishte që mbajini zemrën tuaj të lehtë si një pupull. Mbajini ndërgjegjjen tuaj të pastër, si një pupull të bardhë, pra që lidhet me pastërtinë dhe me lehtësinë që të mos keni pendesa, të mos keni rëndesa, përse e bëra këtë, për shembull, ta kisha bërë këtë kështu, apo sado që thellë ju bët një gjë që mund të jetë e mirë për ju dhe keqe për dikë tjetër dhe në moment ju u gëzuat, ajo pendesa shndron tek ju në vetdia apo jo që ju bë diçka jo dhe është mirë për dikë tjetër. Dhe kjo mund t'ju ndjek vazhdimisht dhe zemra juaj është e rëndë, e kuptoni ju apo jo. Prandaj e mira është të bëj mirë për të gjithë. Dhe ju do të shpërbleni për këtë sigurisht. Gjithashtu një mesazh tjetër ishte që të doni veten tuaj në maksimum. Të doni veten tuaj me të gjitha gjërat që ju mund të keni dhe që mund të gjeni jo dhe aq atraktive tek vetja juaj. Sepse në momentin që ju e doni veten për atë që jeni dhe kështu siç jeni dhe me çdo gjë që keni, njerëzit e duhur që do t'ju vlerësojnë ju për këtë do të rrihen prej saj. Ashtu si një po më vjen tani sepse pash i blet, një ari tek mjalti apo do të rriqet vetveti ju drejt ëmbëlsisë suaj, drejt autenticitetit tuaj, drejt fakti që ju jeni të pastër dhe pa hile, mjalt pa hile. Nga ana tjetër bleta lidhet me bashkëpunime të ndryshme që mund të vinë në jetën tuaj, që mund të lidhen me trekëndçin, që ju mund të bashkëpunoni së bashku për të sjellë diçka në jetë. Dhe lidhet gjithashtu dhe me faktin e të qenurit kooperues për të krijuar diçka, bashkëpunues. Dhe gjitha këto janë aspekte që lidhen me këtë energji, sepse ne thamë që lidhet me prashtën e re në peshore. Dhe diçka shumë e rëndësishme që për të përmbledhur gjitha këto, sepse në fakt që nga mesazhi më i gjatë i hënave ndonjëherë, lidhet me faktin e peshores. Pra, çfarëdo lloj aspekti në jetën tuaj që ka qenë i pabalancuar, që ju ndjeni që keni patur mangësi, mungesa apo që ndjeni që diçka e vogël mungon, do të zëvendësohet ose më saktë do të përmbushet me një dhuratë, me gebon. Do të përmbushet me diçka shumë të bukur, që do t'ju ndryshojë ndoshta kursin e jetës suaj, që ndoshta do t'ju ndihmojë ju të arrini nivele të reja. Qoftë për shembull ishit single, të jeni në një marrëdhënie, ishit të lidhur, të kaloni në një fazë martese. Pra çdo lloj gjëje mund të balancohet, sepse nuk lidhet vetëm me aspektin fizik, pra të merrni diçka fizike. Kjo është e vërtet. Çfarëdo që ju ndjeni mangësi edhe në pjesën e financave për shembull, edhe në pjesën e një personi që ndoshta u largua dhe do të zëvendësohet me një tjetër, por nuk më pëlqen fjala zëvendësohet. Thjesht ideja që gjithçka që është e thënë do të ndodhë. Dhe kjo gjë që u largua ju bëri versionin më të mirë të vetes, dhe ju tani po tërhiqni me shkëlqimin tuaj si një diamant, dikë që do t'jetë fiks me që juaj. E unë që të thoja. Po, lidhet dhe me aspektin e, jo vetëm me aspektin e diçka e të prekshme, por dhe me diçka që mund të jetë për shembull balancë emocionale. Ju ndjeni që emocionet tuaja, sidomos gjatë shtatorit, ju jap vërtet të drejtë, që emocionet tuaja janë njëherë poshtë, njëherë lart, njëherë acaroni, njëherë lumturoheni dhe nuk i kontrolloni dot. Ky muaj sjell balancën dhe kjo hënëre specifikisht sjell balancën në aspektin emocional. Mund të sjellë një maturitet emocional për ju. Dhe shumë të tjera si këto. Pra kjo ishte ajo që ne mund të themi në lidhje me të gjitha energjitë që unë kam tjerë. Atëherë, le të fillojmë me dashin. Për dashin ndjej një ndjesi bashkëpunimi që lidhet me energjinë e bletës, pra që ju mund të gjeni papritur një mundësi se si të bashkëpunoni. E mira është të hapni zemrën tuaj, pra që ishte gjithçka me vizionin që ne thamë dhe të lejoni zemrën t'ju udhëzojë si busulla juaj. Demi, për ju hidhet në drejt aspekti i vlerave dhe se si mund të vlerësoni veten tuaj dhe ndoshta ndjej për ju që ju keni vlerësuar veten tuaj më së shumti në të kaluarën, në varësi të asaj që thon të tjerët për ju, apo në varësi të çfarë bëni për të tjerët, ju ndjeni të vlefshëm, por në momentin që ju nuk bëni diçka, ndjeni të pavlefshëm. Apo nëse ju punoni vazhdimisht, ndjeni të vlefshëm, dhe nëse ju qëndroni dhe pushoni një ditë, ndjeni të pavlefshëm. Dhe ndoshta kjo duhet të rishikohet, sepse ne jemi të vlefshëm, nuk ka rëndësi se çfarë. Ne jemi të vlefshëm, nuk ka rëndësi çfarë bëjmë, çfarë veshim, si dukemi, çfarë themi. Ne jemi të vlefshëm kështu siç jemi.
sepse edhe një person që ju mund të duket si më i keqi, është i vlefshëm për të shkaktuar diçka, ndoshta një atë që tham në lidhje me diamantin, pra mund të duket shumë e keqe pjesa që po pritet një pjesë. Por kjo është vërtet një dhuratë e fshehur që lidhet shumë me faktin që ylberi juaj u zbulua, esenca juaj u zbulua. Dhe në fakt kam parë një ëndër para 2 javësh, mund të them, tani po ndjem e udhëzuar ta ndaj me ju, që në fakt diçka nuk shkoi sipas planit tim dhe unë u frustrova shumë në ëndër, por kjo doli që të ishte një bekim, sepse po i bie shkurt, domethënë, sepse më drejtoi mua nëpërmjet kësaj që ndodhi, drejt vërtet asaj që unë për shembull isha destinuar të bëja apo të kisha e të tjerë. Po e them në vija të përgjithshme sepse detajet ndoshta kanë lidhje me mua dhe kjo mund të ketë lidhje me të gjithë. Kështu që ndoshta duhet të rishikoni mënyrën se si vlerësoni veten, por ndoshta edhe të tjerët. A i vlerësoni të tjerët kur ju japin, apo i vlerësoni kështu siç janë, pa pritur asgjë prej tyre. Kjo është diçka që mund të keni një pikë pyetje. Minjakët, gjithashtu lidhet me ju lidhet aspekti i marrëdhënieve dhe i komunikimit. Ndoshta duhet të rishikoni mënyrën se si komunikoni ndjenjat tuaja dhe të jeni të hapur ndaj idës që njerëzit ndoshta nuk ju kuptojnë dot ashtu siç ju mendoni. Dhe ju duhet jeni shumë të qartë në komunikim që të mund të merrni vesh me njëri tjetrin. Pra kjo ishte një aspekt shumë i rëndësishëm për ju, ndoshta në punë, në marrëdhënie, në familje, mund të mendoni që pse nuk më kuptojnë, ndoshta s'po komunikoni qartë atë që doni, ndjeni dhe thoni. Në lidhje me gaforen, për ju do të keni një balancë emocionale. Kjo është ajo që dëgjova, pra balancë emocionale në aspektin e emocioneve tuaja dhe në aspektin e drejtimit të jetës. Pra, mund të gjeni një balancë punë-jetë, mund të gjeni një balancë se si të merreni dhe me fëmijën dhe me veten dhe me punën dhe me shtëpinë dhe me bashkëshortin, apo se si të merreni me shkollën, me përkupime të tjera, me veten tuaj, me shëndetin, me sportet e të tjerë. Për Luanin, për ju ndjej që ju keni qenë për shumë kohë të dominuar nga energjia juaj maskullore. Dhe ne kemi folur për të dyja prej energjive, nëse jeni të interesuar dhe intuita ju udhëzon, mund t'i dëgjoni, janë shumë interesante, por ka ardhur koha për një shprehje kreative për ju. Dhe ndoshta edhe në marrëdhënie ju jeni pakës të ftohtë, shpeshherë. Dhe ndoshta nuk i shprehni ndjenja ndaj partnerit ashtu siç duhet. Kjo është ajo që po ndjej. Por thjesht një ndryshim i vogël në këtë qëndrimin tuaj mund të bëjë që kjo dashuria juaj të jetë kaq e fuqishme dhe kaq e bukur saqë t'ju ndryshojë ditën, për shembull, humorin, t'ju bëjë më të lumtur. Pra thjesht ky ndryshim i vockë që ju t'jeni pakës më emocional, pakës më empatik, dhe ndoshta pakës më kreativ në mënyrën se si jeni romantik, për shembull, apo kreativ në mënyrën se si ju bëni diçka në punën tuaj, të vendosni pasionin tuaj, dëshirën tuaj, kreativitetin tuaj aty. Jo vetëm thjesht anën logjike dhe thjesht të bërit të gjërave. Sepse duhen të dyja. Pra edhe ana logjike, se si të ndërtohet, por edhe ana e dashurisë, e shpirtit, pra që të vendosësh dashurinë tënde, ta bësh me pasion këtë gjën, sepse sado që është e padukshme, individët e ndjejnë kur ju bëni një produkt për shembull që jo vetëm është i bukur, jo vetëm është që zgjidh një problem të caktuar, por nga ana tjetër është edhe shumë i paketuar me këtë energjinë tuaj pozitive, me këtë dashurinë tuaj, saqë i bën të tjerët të ndjehen shumë të lumtur me këtë produkt. Jo thjesht të përbushin një nevojë. Virgjëresha, për ju ndjej që ndoshta duhet të keni një balancë në lidhje me aspektin se si jepni dhe merrni. Qofshin këto resurse, para, emocione, energji. Sepse shpeshherë individët fokusohen vetëm tek pjesa e parave, pra jep dhe merr para, pa kuptuar që në vetvete edhe energjia është diçka që shkëmbehet mes njerëzve në kontakte të ndryshme, në marrëdhënie të ndryshme. Jo vetëm energjia, por prezenca juaj, dashuria juaj, e shumë të tjera që ndoshta janë padukshme që ju nuk i kushtoni rëndësi ndoshta, që në fakt mendoni më pas pse jam kaq i lodhur, pse jam kaq pa motivim, pse jam kaq pa energji gjithkohën, sepse ju e keni lënë xhepin tuaj të energjisë hapur, dhe të tjerë mund të marrin sa të duan. Është si të thuash, po e lë lekët e mia hapur dhe të tjerë mund të marrin nëse duan, nëse jo, sepse unë s'e kam kufi në lidhje me këtë pjesë. Pra është e njëjta gjë.
Dhe nuk po them që të jeni vazhdimisht jo, mos merr, është e imja, sepse gjithmonë në një marrëdhënie ka shkëmbim energjie, ka shkëmbim komunikimi, ka shkëmbim dhuratash, sepse ne duhet të japim që të marrim. Por jo në një kufi që të japim më shumë se sa marrim, apo të marrim më shumë se sa japim. Pra të jemi në balancë që kjo hënë e re na sjell në jetën tonë. Peshorja. Për ju ndjej shumë që duhet të rishikoni identitetin tuaj. Dhe ndoshta të jeni pakës më të lirë që sepse kjo hënë e re është në shenjën tuaj dhe do të sjell transformime radikale në jetën tuaj. Dhe nëse ju nuk jeni të gatshëm që të mos keni më kontroll, të lëshoni kontrollin dhe të thoni çfarë është e thënë për të larguar, le të largohet, dhe çfarë është e thënë për të qëndruar apo për të ardhur, le të vi dhe le të qëndroj. Dhe nëse ju jeni kaq të kapur emocionalisht, fizikisht e të tjerë, pas kësaj pjesë tuaj të diamantit që vazhdimisht vjen, si një shembull, ju nuk do të mund të arrini të shikoni veten tuaj në mënyrën më të mirë të mundshme, në shkëlqimin tuaj më vibrant, me këto ytbere të mrekullueshme pra esencën tuaj. Dhe ju mund të vazhdoni shumë bukur me këtë pjesë, nuk ju detyron askush, por nuk do të keni këtë shans kaq magjik që të përjetoni veten tuaj të vërtet. Dhe të keni këto lidhje të sinqerta me njerëz që ju vlerësojnë për atë që jeni. Sepse tani që po më vjen një shembull ndërmend, është si një pemë që mund të ketë marrëdhënie simbiotike me disa për shembull qenie të tjera, por mund të ketë edhe marrëdhënie të tjera që ndoshta marrin prej saj dhe marrin dritën dhe janë cabim kacavjerse që ndoshta zjaten për të marrë dritë dhe i marrin frymën pemës. Mua kjo gjë më tmerron kur e mendoj. Gjithsesi, nuk e di pse, sepse një ditë babi po ma thoshte me shumë qetësi këtë gjë dhe unë që isha e tmerruar, çfarë vërtet? Se si mu duk sikur vërtet, sepse e ndjej që edhe pemët janë qenie dhe si mund ta lejoj këtë gjë të tillë, sepse në fakt është dhe një histori e bukur, një prall që nuk është e bukur, që kjo bim i thot a mund të qëndroj pak me ty, i thot pemës. Dhe pema, po, patjetër, tregohet shumë e përzemërt, por i jep më shumë se sa duhet. Dhe kjo bim rritet aq shumë sa që vërtet ja merr frymën. Dhe kjo në fakt ka një kuptim shumë të mirë, metaforik, që të mos i lejmë të tjerët të na marrin përposhtë apo të thuash të marrin më shumë se sa ne mund të ofrojmë, apo më shumë se sa ata vërtet meritojnë. Jo meritojnë, sepse të gjithë meritojnë gjëra të mira, por më shumë se sa ne mund të ofrojmë. Pra ne duhet të kemi një limit. Deri këtu mund të ofroj. Pastaj pjesa tjetër është diçka që unë mbaj si rezervë, sepse nuk mund të shkoj në aspektin e kuq. Absolutisht jo. Sepse kush do të vitë të më jap pastaj. Shpeshherë ndoshta mund ta mendoni dhe më të keqen që s'ka asnjë njerëz që të dojë të ndihmojë në atë pikë. Dhe ju duhet të rimbushni përsëri baterinë tuaj. Por nëse asnjë nuk e bëni dot, është më e vështirë pastaj, kështu që kujdesuni për këtë lim. Akrepi. Edhe për ju do të ketë një transformim emocional, por edhe në aspektin që ndoshta mund të duhet të vini pakës ose të reflektoni pakës në lidhje me mesazhin që ne tham, në lidhje me pendën, dhe të keni zemrën tuaj pa pendesa, pa hatërmbetje, pa qefmbetje, pa mendime apo ndjesi më saktë, se përse e bëre këtë gjë apo përse nuk e bëre. Dhe kjo është arsyeja pse ndonjëherë ne nuk e kuptojmë këtë rëndesën e zemrës, sepse ndonjëherë nuk flet me fjalë siç mund të bëjë mendja, por me ndjesi, dhe ju duhet ta ndjeni çfarë bëhet gabim, çfarë jo, ku veprua drejt dhe ku jo. Dhe nuk është se ju gjykon askush. Thjesht, nëse bëni këtë, ju do të shpërbleheni, por nëse nuk e bëni, ndoshta mund të merrni atë që ju bët mbrapsht. Dhe kjo nuk është ndëshkim, është thjesht ligji i universit që kështu vepron. Por në momentin që ju reflektoni, në momentin që ju e çlironi, në momentin që ju e ndjeni këtë pendesë, ndjeni këtë pikëllim, por bëni diçka të mirë dhe ndryshoni atë drejtimin e buzëqës suaj, do të shpërbleheni padyshim. Shiqetari. Për ju, ndjeni synime të reja, pra ndoshta mund të keni një rivlerësim të synimeve, të marrëdhënieve, a janë të denjat për ju apo jo, dhe synimet në jetën tuaj, në punën tuaj, golat tuaj, a i keni menduar qartë, apo keni qenë pakës ka qenë koha me re atë ditë dhe ju nuk keni parë qartë. Kjo është ajo që ju mund të rivlerësoni. Lidhje me bricjapin.
ndoshta duhet të rivlerësoni partnerët që ju keni në punë, në biznes dhe në të gjitha këto aspekte që lidhen me punën përgjithsisht, pra për ju lidhet më tepër me punën, që të rivlerësoni, a është bashkëpunimi i dur, a është individi i dur që ndoshta dëshiron më të mirën për mua, apo që dëshiron të jemi të dy barazim dhe në balancë, apo është dikush që dëshiron të ketë më shumë të ke vetja se sa unë. Dhe për këto ju mund të reflektoni dhe ta rivlerësoni. Në lidhje me ujorin, për ju lidhet shumë vizioni i trekëndshit, që ju duhet të mbani këtë vizion tuaj, sepse ndoshta dikush në autoritet është duke parë për dikë si ju, për dikë që ka aftësitë tuaja, shkëlqimin tuaj, këto aftësi unike, dhe nëse ju ndryshoni dhe bëni diçka që të tjerët ju thonë, dhe bëni diçka që duket më normale, dhe bëni diçka që mendja ju thotë që është më mirë, ai dikushi do të zgjedhë dikë tjetër apo thjesht do t'ju ketë në mendime, por jo se do të jetë ky është i duhuri, kjo është e duhura. Ky është ai që duhet punsoj, apo ky është ai që duhet ngrihet në detyrë, apo ky është ai që duhet të shpërblehet. Kështu që keni parasysh, e mira është që ta mbani vizionin, ta mbroni atë dhe të besoni tek vizioni juaj, edhe nëse askush nuk beson, edhe nëse mendja gjenjimi e një arsye përse t'ju devijojë nga busulla juaj, qëndroni besnik ndaj vizionit tuaj. Dhe për peshqit, ju do të gjeni frymëzim nga diçka e bukur, ndoshta nga kjo dhuratë që vjen në jetën tuaj, dhe kjo do t'ju motivojë që të merrni veprim në lidhje me diçka që mund të keni kohë që e mendoni, me dëshira, vizione, dhe shumë bukur kjo mund të jetë në lidhje me aspektin e romancës, kjo është ajo që po ndjej, pra të keni një partneritet të ri, një lidhje të re. Dhe rituali shumë i bukur që në fakt do t'ju këshilloj shumë që ta kryeni, është që për të gjitha këto sa ne folëm, dhe për aspektin e financave, dhe mund të bëni disa kategori. Financat, dashuria për shembull, karriera, shëndeti, gjitha fushat që janë me interes për ju, familja e të tjerë. Dhe të shkruani 3 deri në 5 gjëra se si ju dëshironi që këto marrëdhënie të jenë, që financat tuaja të jenë, që karriera juaj të jetë, që marrëdhëniet me partnerin apo me familjen, apo marrëdhëniet me partnerët në biznes, në punë, me kolegët, si dëshironi si dëshironi që në shkollën tuaj ju të dilni me studime e të tjerë, dhe 3 deri në 5 gjëra se si dëshironi që këto marrëdhënie të jenë, që të jenë në balancë për ju. Sepse diçka që mund të jetë në balancë për ju ndoshta s'është për mua, kështu që shkruajini çfarë ju e ndjeni, lejoni zemrën të flasë dhe të shkruaj për ju. Më pas, ju do të vizualizoni çfarë ju shkruajtët dhe do të ndjeni të gjitha ndjesitë sikur të jenë të vërteta. Dhe kjo është një teknikë shumë e bukur manifestimi që mund të bëni dhe mund ta zhvilloni për 21 ditë të ardhshme. Dhe do të shikoni rezultate shumë të bukura nëse ju vërtet besoni, do të shikoni që do transformoni dhe vetë dhe do t'i bëni tuajat këto, dhe ndoshta keni shumë aha moments gjatë kësaj periudhe që ju mund thoni apo reflektime apo sy tuaj do të hapen dhe do të shikoni a i kanë marrëdhëniet që unë kam në jetën time, këto gjëra që unë i dua në balancë. Nëse jo, pa marrim të shembull, nëse po, shumë bukur, por nëse jo, çfarë mund se e keni parasysh tani po vjen ndërmend, kanë qenë ca gjëra që bënin në informatik që kanë qenë kështu, bëjnë një pyetje, pastaj nëse po shkojmë këtej, nëse jo shkojmë këtej, edhe vazhdojnë dalin në degëzime të shumta ajo. Por kjo jo vetëm në informatik, kjo është në fakt një mënyrë, një teknikë që harrova emrin tani, që si mund të gjejmë përgjigje për shembull për një pyetje që ne kemi, edhe në filozofi e kemi bërë, nëse ju kujtohet, e dini se çfarë po flas. Dhe nëse jo, kalojmë këtej dhe themi, çfarë mund të bëj unë që kjo gjë të përmirësohet? Sepse mos e hidhni topin të tjerëve, shikoni tek vetja. Të tjerët si kontrollojmë dot, le të kontrollojmë veten. Çfarë mund të bëj unë që ta përmirësoj këtë gjë, që kjo marrëdhënie të jetë më mirë? Ndoshta lidhet edhe me atë energjinë që përmend pak te Luani, që ndoshta mund të jem unë pakës më empatik, të ofroj pakës më shumë emocione, të jem pakës më i gjendshëm apo i gjendshme, dhe të ofroj pakës më shumë vend që partneri apo partnerja ime të ketë mundësi të flasë, të ketë mundësi të shprehet.
Kjo po më vjen ndërmend tani, pra mos shkoni direkt tek ideja që le të ndaj me këtë se do që i tikë më të mirë. Jo, sepse këto janë gjëra që duhen punuar. Jo më kot janë aty, dhe nëse ju gjeni dikë tjetër do të shfaqen përsëri. Por pse ta lëndoni këtë individ dhe pse të vazhdoni të lëndoni të tjerët? Kur ju shumë bukur mund t'i zgjidhni këto gjëra dhe të fillojë kjo lidhje të bëhet më e bukur ndonjëherë. Sepse po mund të ndodh. Ka shumë shembuj që ka ndodhur, personalisht më ka ndodhur që ka mundëzuar individ të ndryshëm në marrëdhëniet e tyre dhe vërtet nga një marrëdhënie shumë e zymë dhe marrëdhënie shumë për shembull me konflikt, janë kthyer në një marrëdhënie që duan njëri tjetrin kaq shumë. Sepse kështu e kanë dashur që në fillim, dhe ndoshta janë bërë për njëri tjetrin, por janë ca gjëra që duhen punuar në një marrëdhënie. Ndoshta kjo është ideja, pra gjithmonë është një ndjesi kooperimi. Siç bëni dhe me veten tuaj, që ju t'jeni versioni më i mirë i vetes, të punoni me emocionet, me gjithçka që ju keni. Kështu ndodh dhe kur vjen dikush tjetër, duhet të punoni së bashku tani më. Kjo është ajo që unë kam menduar të ndaj me ju, shkoi pakës shumë e gjatë. Shpresoj vërtet shumë që t'ju ketë ndihmuar dhe të ketë patur diçka të vlefshme këtu për ju, sepse kurdo që ju të udhëzoni te kjo video, ka diçka për ju dhe ka një mesazh për ju, që ndoshta do t'ju vlejë në rrugtimin tuaj dhe jam shumë e bindur për këtë. Shumë faleminderit që jeni këtu dhe tani, jam shumë e lumtur. Gjithashtu dua t'ju vë në dije se do të bëj edhe një video në lidhje me hënën e re përsëri, por me mesazhe të tjera, sepse kjo hënë e re pas ka vërtet shumë për të folur. Shihemi deri atëherë. Kalofshi sa më bukur dhe ju uroj ditë pas dite, kurdo që ta shihni këtë video, sa më të këndshme. Mirupafshim.